humbje e madhe për kinematografin botërore, ndëron jetë aktorja e njohur. Aktorja Gena Rowlands, karriera e së cilës në industrinë e filmit të Hollywoodit zgjati më shumë se 6 dekada, ka vdekur në moshën 94 vjeçare. Gena, pseudonimi i Virginia Catherine Rowlands, vdiq në shtëpinë e saj në Indian Wells në Kaliforni, e rrethuar nga familja e saj. Shkaqet e vdekjes së aktores së nominuar për Oscar për Një grua në ndikim në 1974 dhe Gloria në 1980, të dyja të drejtuara nga ish-bashkëshorti dhe regjisori John Cassavetes, i cili vdiq në 1989, nuk dihen ende. Në qershor, djali i saj, gjithashtu një regjisor, bëri të ditur se nëna e tij vuante nga Alzheimer në një intervistë në të cilën ai rishikoi punën e tyre së bashku në xhirimet e The Pages of Our Lives, një film në të cilin Rowlands luante një grua që vuan nga Alzheimer. Në atë film, i cili shënon 2 dekada që nga dalja në ekranin e madh, aktorja luajti Allie, versioni më i rritur i të njëjtit personazh, të luajtur nga Rachel McAdams. Gjyshja e Cassavetes, aktorja Lady Rowlands, gjithashtu vuajti nga Alzheimer dhe lufta e saj e frymëzoi genin që të luante Alien në The Pages of Our Lives, bazuar në romanin e Nicholas Sparks. Karriera dhe trashëgimia e saj ishin të lidhura me atë të burrit të saj. Cassavetes, gjithashtu një aktor, luajti në filmat hit të Hollywoodit si The Dirty Dozen 1967 dhe Rosemary Baby 1969, kryesisht për të financuar pasionin e tij. Duke punuar si regjisor i pavarur jashtë një institucioni filmik që ai e përbuzte. Filmat e tij gjysmë improvizues me buxhet të ulët të vlerësuar pak në kohën e tyre, por më vonë një element kryesor i shtëpive të artit dhe retrospektivave të filmit u përpoqën të ndriçonin marrëdhëniet jo funksionale dhe të vlonin pak naqësinë e klasës së mesme.